Të emërohet trener më Po këtë kena prit. E ke prit që Beka? Po, Beka, do e kam prit që do të Se e ke prit po, që është Beka? edhe vendase një mentalitetin, e di edhe kërkesën e zotërive të klubit që e mbajnë, e di edhe kërkesën edhe tifozëve që janë të mrekullueshëm skifterët. Po, me të drejtën, nuk është gabim që e kanë emëru trener, për shkak që mu po më pëlqen kjo pjesa që kanë vetëm e skuadrat kosovar kanë nis, kanë fillu me i besu trenerave kosovar që realisht duhet ta bëjmë një gjë të tillë për shkak që t'ju tregojmë gjithëve që edhe ne dim, edhe ne mujmë, edhe ne mujmë arrit. Edhe kisha pas dëshirë shumë që Curri të ketë shumë sukses me Gjilanin, se dhe ashtu kam respekt jashtëzakonshëm për Gjilanin, edhe unë mendoj që Gjilani meriton më shumë të paktën ta fitoj kupën apo të marrë pjesë në Evropë, për shkak të organizimit, korreksisë që e kanë me futbollistët e tutje. Por prapë e them që nuk është gabim, është.